Përshëndetje meq. Desha të ju tregoj një storje që më ka ndodhur me fëmijën tem, Plak. Unë jam një nën beqare dhe jam 29 vjeçare. E kam edhe një djalë që e dua shumë. Nuk ka shumë kohë që ika nga burri, sepse sjellja e tij ndaj meje ishte e tepruar. Dhe nuk e duroja dot, më delte me të tjera. Nuk vente me ditë të tëra në shtëpi, nuk i interesante nëse kishim për të ngrënë. Bënte vetëm qefet e tia. Kisha 6 dite martesë, që nuk isha as pak e lumtur. Nuk më lente të punoja, as kond, nuk më lente të delja me shoqëri. Madje, as të shkoja tek familja ime. Vetëm kur ata venin tek ne. Një dit a i kishte blerë djalit një kompjuter që të luante lojra, dhe të them të drejtën u gëzova më shumë se djali, sepse dija që do t'a përdorja edhe on, ku djali të ishte në gjom, dhe do gjeja informata për jetën që nuk dija asgjë. Ditën e pare më son të djalin me lojra, shije që ishte një kompjuter i përdorur. Nuk e di se ku e kishte marrë, dhe i thante që në këto vende mos kliko asnjëherë, unë vetëm e dëgjoja me vëmendje. Se çfarë po i thante, dhe bëhesha kinse jam duke pastruar. Kishte disa foldera që ai nuk donte t'i aprek të djali, aty ishte kurrishtja ime. Pasion, dija mirë të punoja me kompjuter, sepse kurrisha vajzë, e kisha në dhomë. Atë dit, burri qëndroi natën në shtëpi. Të nesër më në mbrëmje iku, dhe djali gjithmonë flinte në ora 21, dhe pasi e vura në gjom, shkova dhe u futa në internet. Gjëja e parë që bëra ishte që e kontrollova folderat dhe gjeta shumë gjëra të burrit, të cilat nuk i dija, vetëm biseda me vajzat të tjera, madje edhe video dhe foto duke kryera punën, dhe njëra ndër to ishte edhe një fëmijë imja, që ishte në mosh. Kjo gjë më habiti shumë, por nga që dashuria për burrin ishte zvejhur, nuk më bënte përshtypje më asgjë. Hyra në internet dhe kërkova punë online, që nuk kishte një orar të caktuar. Doja të punoja natën që të mbledhja ca para dhe i gjeta një punë me një rrogë shumë të mirë, që kishte dhe bonuse. Sa më shumë të punoje, aq më shumë fitoje. Aplikova dhe brenda pak minutash u pranova. Me lajmëruan për punën që ishte, të shisja disa produkte, dhe unë me njëherë fillova të punoj. Pagesa delte për mes bankës, kështu që vendosa që çdo muaj të gjej një arsye, të dal nga shtëpia, dhe të shkoj t'i marr ato, pasi kisha një kartel banke që kur kisha qenj një vajzë, e që burri nuk e dente as pak. Çdo mbrëmje punoja deri në ora 5 ose 6 të mëngjesit. Më pas kria deri në orën 12, pasi burri ishte në punë dhe nuk vente deri mbas orës 16. Kështu çdo ditë e më shumë punoja dhe fitoja para, por jo sa të ekja nga burri e të jetoja vetëm, pasi puna nuk ishte e sigur. Një ditë erdhi burri nga puna dhe më tha të laja veturën në obor. Nënën atë ditë kisha tekon dhe djalin ja lasha saj. Burri doli si gjithmonë dhe unë shkova të laja veturën. Kur pa pritmas, fëmija im Plak më ofrua dhe mu prezantua e më tha që ishte vetëm në shtëpi dhe tha eja të pish një pije. Unë shkova sepse e konsideroja si gjyshin tem. Pasi shkova, ai është një milioner dhe më pyeti se si jetoja e i tregova që nuk jam as pak e lumtur
Burri më ban shumë pa drejtësi. Nuk më jep të holla për djalin, dua të ike, po nuk kam se ku të shkoj. A bia ime më thaje, të njëjtin rast kishte dhe vajza ime. Por u largua jashtë vendit, por dëgjo gjyshin te. Unë kam një shtëpi në qendër të qytetit, jo qytetit tonë por më larë, dhe shtëpia është pak e vjetër, por deri sa të marrësh veten, mund të jetosh atje, bashk me djalin. Unë do të të dërgoj para, deri sa te mos të kesh nevoj për mua, pasi unë jam i pasur, por tani jam plakur, dhe nuk më duhet më pasuria. Pasi vajzën që kam, nuk do në trashëgimi, prandaj, diçka do të të jap ty. I thash sa i mirë që je, por gruaja jote, a i tha që me gruan sillej shumë mirë, por ajo bredh shumë rrugëve dhe nuk e din se çfarë bën. Por të lutem, mbaje sekret këtë që po të them. Ishte njëria që mirë, sa i tregova që gruaja e ti e kryen atë punën me burrin tem. Dhe nëse dëshiron, për të gjitha këto të mira, dua të të shpërblej. Para ti, unë grita në këmbë, hoqa të gjitha rrobat dhe kapa për shkopi. I thash, do që ta bësh me mua. A i tha me gjithë qërë, ishte plak, por e bënte më mirë se një djalë i ri, dhe kishte shkopin shumë të trashtë. Sa herën e parë me zore futi, doja ta kënaqja vetë një herë në jetë, dhe e bëra, nuk mendova fare për burrin. Pasi e bëra të derdhe dy herë, i thash mjaft tani, se më duhet të shkoj. Shko fa, shko, por mos më le me kaq. U besha shpejt dhe shkova në shtëpi, pas një ore erdhi burri, dhe më tha që do të shkonte jashtë vendit, për dy ditë. E dija që shkonte në pushime me ndonjë zusk, por doja ta thirrja fqinjin tem të vente të konë. Prandaj, nënë si thash, merre djalin dhe mbaja atje. Pasja e, donte shumë të shkonte, ndërsa burri më thonte, mos e lësh shtëpin vetëm. Atë dit, i ku nëna me djalin, po ashto dhe burri em. Unë nuk pyqa në internet. Punova deri vonë e më pas e thira komshiun tem, të vente. A i erdi me njëherë pa përtejs. Bisedoja me ta, sepse doja ta nxehja me fjalë. I tregoja video në internet. I thoja ta bëjmë kështu. Gjeta një plak dhe një vajzë të re që ishin si kurse ne, duke kryer atë punën. Dhe i donte të pëlqiste nga nxehja. U kënaqa edhe dy herë të tjera me ta. Tani kam marrë gjërat e mia dhe të djalit. I kam lënë burrit një letër që nuk do të shihemi më, dhe nuk i tregova se ku kam shkuar. Po jetoj në shtëpin e fqinjit dhe shpesh hera e vjen të më vizitoj. Jam e lumtur me jetën që po baj. Edhe jam punësuar dhe djalin e dërgoj në shkollë.